Linia sot nuk është më si ajo e 25 viteve më parë. Ne sot kemi kauza të tjera. Ne sot përballemi me demokraci të rreme. Ne sot përballemi me një pushtet i leqart dinak. Ndaj, miqtë mi, ne duhet të fitojmë luftën tonë. E kjo luftë është për më shumë të drejta, për më shumë pjesëmarrje, për më shumë jetesë të pastër të gjelbërt, për më shumë institucione arsimore. Të gjithë bashkë, të bashkuar, duhet të dimë të bindim qeverinë aktuale se ka ardhur koha të panojë dështimin. Ata nuk do munden kurrë të na përkëmbin.